Cila do të ishte këshilla juaj në rastin e mposhtëm kur bashkëshortja punon në punë e cila është halal, por se kjo shkakton vështirësi për jetën familje në të gjitha kuptimet e kësaj fjale, duke nisur nga përkujdesja ndaj fëmijëve, kujdesin shtëpi edhe të gjitha gjërat e tjera, ndërkohë që ajo e dëshiron këtë punë dhe dëshiron të punojë, dhe bashkëshorti thotë jo, sepse çdo gjë unë e siguroj dhe ti përkushtoju familjes, përkushtoju shtëpisë dhe përkushtoju fëmijëve. Çfarë këshilloni në një rast të tillë? Në një rast të tillë unë këshilloj atë që ka këshilluar Zoti në Kur'an. Ka thënë Zoti në Kur'an: "Er-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim." Burrat janë drejtuesit e familjes. Dhe shpenzimet dhe përgjegjësitë e familjes bien mbi burrin. Nëse burri siguron gjithçka, s'ka nevojë që bashkëshorti i tij të punojë, atëherë obligohet femra, pra nusja bashkëshorte, të t'i bindet burrit të saj dhe t'i përgjigjet atij në edukimin e fëmijëve, në kujdestarinë e saj në çështjet e familjes dhe t'i rinë kokë familjes. Femra muslimane duhet të kuptojë se të edukoj fëmijët në islam, në besim, t'i edukoj në arsimim, në dashurinë për Zotin, dashurinë për pejgamberin e selam, të kujdeset për familjen, për shëndetin e familjes, për ekonominë e familjes, për raportet dhe rregullimin e raporteve brenda fisit të saj, brenda fisit të burrit. Gruaja duhet të kuptojë se shpërblimi është shumë më i madh tek Zoti sesa solli një rrog prej 200 eurosh në fund të muajit apo prej 300 eurosh në fund të muajit apo prej 5000 eurosh në fund të muajit dhe u shkatërru familja e saj. Allahu çfarë tha në Kur'an? Ja ju alladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. O ju që keni besuar, ruani vetët tuaja dhe familjet tuaja nga zjarri i xhenemit. Përgjegjësia kryesore në familje bie mbi burrin. Më njëherë mbas burrit, përgjegjësia kryesore në familje bie mbi bashkëshortën, mbi gruan. Kullukum mes'ulun wa kullukum mes'ulun an ra'iyatihi. Farrajulu mes'ulun fi beytihi wa mes'ulun an ahlihi au fi ahlihi wa mes'ulun an ahlihi. Wal mar'atu mes'ulatun fi beyti zawjiha wa mes'ulatun an ra'iyatiha. Mes'ulun an ra'iyatihi, mes'ulatun an ra'iyatiha. Burri është përgjegjës dhe do të japë llogari përpara Zotit për atë që është nën kujdestarinë e tij. Po edhe gruaja është përgjegjëse në shtëpinë e burrit të saj dhe do të japë llogari përpara Zotit për atë që është nën kujdestarinë e saj. Ne kemi një parim që është burri drejtuesi i shtëpisë. Pastaj vjen bashkëshortja e tij. Për këtë arsye vendimet finale mbi mbarvajtjen e jetës në familje në moment që nuk ka pajtim dhe mirë kuptim, vendimin e merr kush? Burri. Kushti i vetëm i këtij burri është që të ketë dyra tek fjala burr. Dhe nuk duhet të jetë thjesht një burr, por duhet të jetë burr që kur thot fjala e tij shkon në vend. A në qoftë se mos vajtja në punë e bashkëshortes rëndon jetën familjare. Pra burri thotë ti mos dil në punë, flasim për një punë si që thanë pytje. Mirë, po mos vajtja në punë shkakton probleme ekonomike, probleme me shpenzimin, mos përmbushjet nevoja familjare. Atëherë themi prit o burë se nuk posilësh ashtu si që duhet. O dili për Zotë këti muabeti, si që ka hi e burët me dyra, ose për ndryshe, nuk është problem nëse gruja punon në një punë që është halal. Ku është problemi? Asi problem s'ka. A kanë punu gratë e sahabeve? Kanë punu. Tani, ne nuk duhet të jemi më gjelozë se shokët e pejgamberit alayhis salatu wassalam.
ka pas gram kohë sahabe që drejtonin tregun. Omer radiallahu anhu ka pasur një grup përgjegjëse për tregun. Kur kalon ajo gjithë tregtarët rrinin gati tu. Që do thotë nuk përbën një problem. Ne kemi hadithin e Esmas, kemi hadithin e Fatimes, që ju bëshin durt me kallo. Kush ishte Fatimja? Kush ishte? Bija kujt? Bija e pejgamberit asme. Kështu që ka së lësh qëtësimit dhe problemi që femrat punoj, por me kushte dhe me kriterët tjere tjere. Kështu që kjo është një çështje që nuk zgjidhet me një fetva, po kjo çështje ka nevojë që të dyja palët, pra burrë dhe grua, të ulen me njëri tjetrin dhe të shohin çfarë është në interes të familjes në radhë parë. Kjo është thelbësore, interesi i familjes. Dhe normalisht të ruajmë pozicionin që na ka falë Zoti. Ka thënë Zoti në Kur'an: "Wa lahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'rufi wa lirrijali 'alayhinna daraja." Ju takon grave çfarë ju takon burrave, po burrat janë një shkallë më lart. Këtë e thot Zoti në Kur'an. Nuk ka të bëjë kjo me diskriminimin e ku dëgjojmë e tjerë e tjerë, s'ka lidhje fare me diskriminimin. Kjo po të thot që përgjegjësinë kryesore për familjen e ka burri. Pra burrat janë një shkallë më lart në kuptimin e përgjegjësisë, të llogarisë që do të japin përpara Zotit. Por edhe në vendimmarrje, kur bëhet fjalë për një situatë që asnjëra prej palëve nuk toleron, atëherë në fund fare do shkojnë në vend fjala e kujt? Fjala e burrit do shkojnë në vend. Pra nëse janë aty mendimet, atëherë në fund fare ai që vendos është burri. Po në këtë rast burri thamë duhet të ketë dyra, nuk duhet të jetë burri, po duhet të jetë burri.